Ne do të mbetemi po në kuadër të mbritjes së Krishtlindjes, si do t'i gjej shqiptarët ortodoks të krishterë. Krishtlindja vetë nga emrin fakt tregon se është një festë e madhe e krishterimit, sepse këtu zëfill kjo festë që përgjatë viteve u ka sjellë gjëra të mira njerëzimit, po përveç anës spirituale dhe fetare, festa e Krishtlindjeve vjen në mbar botën si një nga festat më të bukura dhe më të pëlqyera nga të gjithë. Ne do të diskutojmë pikërisht për këtë temë me klerikun Ad Gregor Pelushi. Mirëmëngjes, mirëseardhë. Mirëmëngjes, mirësugjeta. Mirëmëngjes, Ad, kënaqësi edhe për ne të kemi në studio për të folur pikërisht për Krishtlindjen. Si e gjen kjo Krishtlindje jo vetëm besimtarët ortodoks, por edhe ata të krishterë? Mendoj se për herë çdo vit që festohet festa Krishtlindjes është një festë e gëzueshme dhe besoj se të gjithë i gjen të gëzueshëm njerëzit. Ne shikojmë që në fillimin e muajit dhjetor që nisin edhe zbukurimet e qyteteve, edhe qendrat tona zbukurohen. Madje edhe këtu në Tiranë kemi dekor shumë të bukur, mjafton të shkosh në qendër. E shikojnë që ndihet një gëzim jo vetëm tek të krishterët, por tek të gjithë njerëzit. Në mënyrë mistike, kjo fest, që është, thamë, që është një fest e gëzueshme, sjell gëzim tek cilëdo, tek çdo njeri. Pra ndryshe nga periudhat e tjera të vitit, ne siç e dëgjuam edhe në atë material që ishte përgatitur aty, të krishterët sigurisht që kanë një kohë të cilët janë duke u përgatitur për këtë fest, e cila festohet në datë 25 dhjetor, janë të përgatitur për këtë fest, u janë dashur 40 ditë me kreshmim, me agjerim, të cilët i bëjnë gati për të pritur lindjen e Krishtit shpëtimtar. Në fakt, ngjarjet në kishë, në krishterim, ndo ditë nuk janë të së shkuar, nuk i përkasin vetëm së shkuar, se ato janë ngjarje reale që ndodhin sot, janë ngjarje që janë për te historisë, janë ngjarje transhistorike. Kështu që ne presim lindjen e Krishtit sikur lind sot. Pra sot jemi në datë 23, por në datë 25, njësoj sikur ai ka lindur përpara 2000 vitesh në Betlehem atë të Judes. Megjithatë mbahet një mesh speciale për Krishtlindjen. Çfarë përcjell kjo mesh? Si organizohet ajo? Festa e Krishtlindjes nis sigurisht me si çdo festë fetare, nis me adhurimin ndaj Zotit, sepse aty përket të nderimi, adhurimi dhe lavdia vetëm Perëndis i përket. Kështu që në shenjë mirënjohje të gjithë besimtarët të drejtuar nga kleri, edhe nga drejtuesit e tyre shpirtëror, mblidhen në për tempujt e tyre të krishterë, kudo ku ata jetojnë, kudo ku ata janë, dhe sigurisht që herët, sepse shërbesa nisë që herët, këtyre viteve ne kemi nisë që në orën 6 të mëngjesit, por këtë vit për të gjithë ata që na dëgjojnë tani, u bëjmë e dije se shërbesa në kishën katedrale në Tiranë, që është edhe kisha qëndrore për kishën ortodokse, do të nisin në orën 7:30, pra nisë që herët, njerëzit vinë, pra siç ka kaluar gjithë të kohë duke përgatitur për të pritur lindjen e Krishtit, mblidhen në kishat e tyre dhe sigurisht marrin pjesë në adhurim i cili nis me shërbesat e mëngjesorit, me himnet që këndojnë gjatë kësaj dite dhe më pas kulmon me shërbesën e liturgjisë synore që është kulmi i adhurimit ortodoks. Gjithashtu gjatë kësaj kohe për të sillet edhe mesazhi që hierarku i kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë për të sjellë për të gjithë besimtarët e krishterë, por jo vetëm për të gjithë popullin shqiptar. Kështu që këto janë kremtimet, më pas vijojnë sigurisht mbas këtyre festimeve që ndodhin në kishë, besimtarët drejtohen nëpër shtëpitë e tyre duke festuar së bashku me familjarët e tyre. Kështu që e gjithë këto ditë në mezi e presim në fakt këtë festë, është një ngjarje e madhe që ndodh. Edhe sigurisht si përpara çdo lloj ngjarje, si përpara çdo lloj aktiviteti të rëndësishëm, ne përgatitemi dhe mezi presim që kjo të realizohet. Megjithatë, Ad Gregori, nëse fokusohemi pak tek viti që po lëm pas dal nga dal, ka qenë një vit i vështirë, si për gjithë Europën, për gjithë botën, por edhe për shqiptarët. Dhe zakonisht në ditë të veçantë, në ditë specifike siç është edhe Krishtlindja, përcillen mesazhe të mëdha. Nëse fokusohemi pak pikërisht tek, le të themi, aktivitetet që do zhvillohen së fundmi dhe tek mesazhet që do të përcillen, a do të ketë një fokus ku, le të themi, në fjalimin që do të mbahet, do të përcillet një mesazh i caktuar? Sigurisht është e rëndësishme që të themi që dhe të ndajmë të gjithë dëgjuesit, me shikuesit, teleshikuesit, televizionit, radiotelevizionit shqiptar, që çdo mesazh që hierarku i kishës ndan, i hierarku i çdo lloj kishe ortodokse në të gjithë botën, sigurisht janë mesazhe të cilat janë të lidhura me aktualitetin, me ngjarjet që ndodhin. Ne, siç ju e përmendët, që viti që lëm pas, që po lëm pas, ishte një vit
me shumë konflikte, me konfliktin, sigurisht konfliktin më të madh që po ndodh në Ukrainë, por gjithashtu dhe konflikte të tjera në lindin e mesme, në pjesë të Afrikës e kështu me radhë. Pra bota është, nuk është e qetë, por si se për 2000 vite rresht predikohet nga feja, por jo nga vetëm feja, sepse tani fjalës fetare po vjen në gojën edhe politikanëve, të cilët predikojnë dhe gjithashtu nëpër temat e tyre që mbajnë apo fjalimet kanë gjendur brenda tyre fjalë të cilat kanë të bëjnë me paqen, me dëmshuri, me dashurinë. Por shikojmë që është shumë e vështirë që të arrihet paqja. Edhe ku më mirë se në këtë periudhë mesazhet që do të përqendrohen, sikur që dhe mesazhi kryepeshkopit Anastas për këtë vit do të jetë me paqen dhe kushtet paraprake të saj. Madje kryepeshkopi citon atë mesazh i cili besoi se do të dalë shumë shpejt edhe për të gjithë publikun e gjerë dhe thotë që e kundërta e paqes, sot kryepiskopi, nuk është lufta, thot, por është egocentrizmi. Dhe sigurisht dhe shfaqet e tij të egocentrizmi, si që janë krenaria, ligësia, urrejtja, të gjitha këto na çojnë në konflikte të cilat degenerojnë më pas në përplasje të mëdha siç edhe po ndodhin, ku shkaktojnë edhe viktima. Ne dimë që vetëm gjatë shekullit të 20 që ne kemi lëmbas. Ne dimë që ishin tre ideologi të mëdha të cilat të dolën dhe predikuan një drejtësi, predikuan për paqe, predikuan për dashuri për njëri tjetrin, dhe ne dim shumë mirë se çfarë ato shkaktuan. Ne kemi komunizmin që ne përjetuam vetë, ku prindërve tanë, gjyshve tanë u premtua që do të ishin të barabarë, do të ishin njësoj, do të ishin, do të kishte për të gjithë, do të ndajshin të mirat e përbashkët, do të ndajshin në mënyrë të barabartë. Po kjo nuk ndodhi dhe sigurisht i prodhoi viktima, por gjithashtu dhe ideologjia e fashizmit të njëjtën gjë predikonte në fakt në dhe gjithashtu edhe filozofi të tjera, siç është edhe ideologjia e pragmatizmi materialist, i cili sërish dhe ajo pretendon që njeriu mund ta plotësoj vetëm të pasurit e tij, pra bollëku apo të pasurit të gjërave materiale mund ta plotësoj njeriu, por sigurisht që shikojmë që këto nuk e arritën dot këtë gjë. Dhe i vetmi mesazh i cili mbetet i përjetshëm është mesazhi që sjell pikërisht kjo festë. Fest që ka të bëjë me paqen, dhe ne kemi në këtë ditë të veçantë, kemi mesazhet që përcollën ëngjit, në ditën që Zoti Krisht lindi në Betlehem të Judes, në atë shpellë të errët, në atë mbrëmje, pikërisht kur kryeshin ato festime dhe më dha, sepse shumë njerëz gjendeshin atë kohë në Betlehem, dhe fjalët e ëngjëllit ishin pikërisht këto: lavdi Perëndisë në më të lartat dhe mbi dhe në paqe dhe me njerëz mirë dashje. Ne shikojmë që e vetmi paqe që vjen nëpër nëse ne fillojmë së pari si qenie njerëzore, nëse ne fillojmë kontaktet tona, marrëdhëniet të krijojmë marrëdhënien tonë me Perëndin e gjallë. Dhe nëpërmjet marrëdhënies me Perëndisë ne mund të nisim edhe marrëdhëniet tona njerëzore. Ne kemi parë që feja përgjatë tyre shekujve ka arritur këtë gjë. Ne shikojmë në vendin tonë ku ne jetojmë. Shikojmë që feja ka qenë gjithmonë ka qenë një instrument i paqes. Pra duke sigurisht edhe në këtë vend që ne jetojmë, i shijojmë të gjitha këto të mira të cilat ka përcuar feja. Sigurisht njerëzit sot nuk është se janë të prirur aq shumë drejt fesë, nuk është më feja e cila kontrollon jetën shoqërore të njerëzimit dhe sigurisht shumë pak i vjet vëmendja e saj, por unë besoj që në këto ditë sigurisht duhet të kthejmë edhe vëmendjen tonë nga fjalët që përcjell feja, sepse realisht ato janë fjalë të cilat nuk janë fjalë, themi thjesht formulime njerëzore, formulime të bukura apo të sakta, të mirë shkruara apo të argumentuara, por janë fjalë të cilat janë fjalë të përjetshme dhe sigurisht edhe Krishti që vjen edhe lind pikërisht në këto ditë vjen si princ i paqes, i cili vjen për të vllazëruar popujt, vjen për të bashkuar popujt dhe për të përçuar atyre mesazhin e madh të dashurisë. Pikërisht në këtë festë, çfarë është kjo festë? Kjo festë ku përcillet mesazhi i dashurisë. Perëndia i shumë e dëshi botën, sa ta birin e tij të vetëm lindur, që kushdo që të besojë në të të mos mbas, po të ketë jetën e përjetshme. Pra bëhet fjalë, është një ftesë, është një sfidë për të gjithë njerëzimin. Krishtlindja është një ftesë, Krishtlindja është një thirrje për cilin do. Dhe unë mendoj që ne kemi si njerëz, kemi gjithë potencialin që të gjejmë fuqi brenda vetes sonë që të ofrojmë sa më shumë dashuri, sa më shumë dëmshuri, sa më shumë solidaritet jemi. Pikërisht këto janë mesazhet që përcillen në këtë. Dhe ne besojmë që në fakt Krishtlindja i ka ftuar dhe janë bërë pjesëmarrës të gjithë në këtë festë, të gjithë pa dallim feje. Patjetër, ky është mesazhi më i bukur dhe ne këtu e gëzojmë këtë realitet, por gjithashtu edhe e shijojmë këtë gjë. Pra mjafton që ne tregojmë që jemi bashkë kudo ku jemi. Prandaj kam thënë që përgjatë gjithë këtyre viteve, por përgjatë
të paktën shekullit të fundit, feja ka pasur një rol shumë pozitiv dhe një rol përbashkues për të gjithë, sidomos këtu në vendin ku ne jetojmë. Faleminderit shumë atë që ishit me ne në studio. Faleminderit shumë edhe juve dhe gëzuar kishit të gjithë shqiptarët, kudo ku janë. Faleminderit shumë me urimin gëzuar gjithë shqiptarëve Krishtlindje. Në fakt, ne do të sjellim një material interesant se kush konsiderohet si marketi më i vjetër i Krishtlindjeve në të gjithë botën. Si ka nisur historia e tij dhe ku ndodhet?